Kur do të largohet i nxehti afrikan nga Shqipëria, termometri arrin ekstremin, ja parashikimi. Termometri ka shënuar 39 gradë ditën e sotme në Elbasan, ndërsa temperatura me lartë në Tiran për sot ka qenë 35 gradë Celsius. Si pas shërbimit meteorologjik, zjari me origin nga Afrika e Veriut do të vijoj edhe për ditën e nesërme. Moti do tjeti kthjellët me vranësira të pakta kalimtare në orët e mesditës në reljevet malore. Temperaturat në orët e mëngjesit do të pësojnë rritje duke u luhatur në vlerat 18-24 gradë Celsius, ndërsa ato në vlerat e mesditës pothuajse me ato të ditës së sotme 37-38 gradë Celsius. Era do të jetë me drejtim kryesor veri perëndim veri lindje, kryesisht e qetë, por prambrigjeve në mesditë dhe pasdite fitojnë shpejtësi deri në 10 metër në sekondë.